Një ngjarje rëndë shënuar në zonën e Saukut në Tiranë, ku daja ka plagosur me thik nipin. Sipas burimeve policore, Fasmir Duro, 42 vjeç, ka plagosur me thik nipin e tij Besnik Hysa, 34 vjeç, ndërkohë që dyshohet se shkaki I grindjes kanë qenë motivet e pronësisë. Menjëherë është bërë mundur transportimi I 34 vjeçarit drejt qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ku ka marrë ndihmën e parë mjekësore. Policia ka vënë pranga autorin e ngjarjes, ndërkohë që në cilësinë e provës materiale ka sekuestruar një thik. Dy automjete janë përplasur pranë stadiumit Dinamo në kryeqytet, ndërsa një grup shtatzan që udhëtonte në njërin prej mjeteve ka mbetur e plagosur. Menjëherë është bërë mundur transporti I saj drejt spitalit, ndërkohë në vend ngjarje ka mbërritur grupi hetimor, I cili po punon për të zbardhur shkaqet e këtij aksidenti. Policia e Vlorës ka ndaluar një 20 vjeçare pasi ka plagosur me thik mamanë e saj. Sipas burimeve policore, në pranga është vënë dinore Kacaj, banuese në fshatin Gërnec, pasi në gjendje të rënduar psikologjike ka goditur mamanë e cila tashmë ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Gjithashtu, policia e qytetit bregdetar ka vënë pranga dhe shtetasit Fatmir dhe Bujar Malaj, pasi për motive pronësie kanë plagosur një shtetas me iniciale MT.